Dronët e vegjël autonom që mund të fluturojnë dhe sillen si bletët janë vizioni së armës për një ekip studiuesish në Universitetin e Marylandit. They are very small flying mechanisms. Ata janë mekanizma fluturues shumë të vegjël të pajisur me kamera, sensor dhe kompjuter që janë në gjendje të perceptojnë botën, të mendojnë, marrin vendime dhe veprojnë si duhet. Yeah, I think we should make the drone a little bit smaller. Së shpejti këta dronë autonom do të jenë në gjendje të ndihmojnë në planimin e luleve ose të punojnë në mjedise që janë të rrezikshme për njerëzit. When this technology reaches the market, kur të dalë në treg, kjo teknologji do të jetë shumë e dobishme për operacionet e kërkim-shpëtimit në raste fatkeqësish, inspektimin e urave si dhe bujqësi. With agriculture, dronët nuk telekomandohen nga njeriu. Ata përdorin vizionin kompjuterik për të parë pengesa gjatë fluturimit, si dhe inteligjencën artificiale për të përcaktuar rrugën më të mirë që duhet të ndjekin. Dronët janë ndërtuar për të imituar veprimet e zogjve dhe bletëve, për të fluturuar dhe për të orientuar nëpërmjet disë të vogla. Ata do të lëshohen në terren nga një dron më i madh i dizenjuar si një zyua bletësh për të kryer disa lloj detyrash. Këta dronë ofrojnë mundësi të shumta. Për shembull, dronët e tjerë kërkojnë pilot nga distanca. Çdo dron kërkon një operator, ndërsa dronët që po ofrojmë ne ngarkohen në dronin më të madh që i transporton në destinacionin e duhur dhe i distokon dronët e vegjël në mënyrë automatike. Këta dronë mund të kryejnë një udhëtim vajtje-ardhje prej më shumë se 6 kilometrash. Ndërsa ka shqetësime mbi keqpërdorimin e mundshëm të këtyre dronëve të vegjël, tani për tani, ekipi është duke përqendruar tek përfitimet që ata mund të sjellin.